Çfarë humbi bota me dobësimin e muslimanëve? Sepse muslimani gjithmonë druhet që veprat e tij të ndoten sadopak me shtirje, dyfytyrësi dhe emërt e të tjerët, sepse ai e dëgjon me vëmendje atë që thot Allahu. Thuaj, a doni t'ju lajmëroj për ato që më së shumti humbasin nga punët e veta? Për ata, përpjekja e të cilëve ka qenë kotë në jetën e kësaj bote, ndërkohë që mendonin se po bënin vepra të mira, këta janë ata që nuk kanë besuar në shpalljet e Zotit të tyre dhe në takimin me të. Punët e tyre do të fshihen, andaj ne nuk do të vëm kur far peshe për ta, për veprat e tyre, në ditën e kiametit. Si dhe ne do t'ju qasim veprave që kanë bërë ata, dhe do t'i shndërojmë në pluhur e hi. Ndërkohë që i dërguari Allahut, kur u pyet për atë njeri që lufton për të shpalosur trimëri dhe për të dukur, tha: kush lufton që fjala e Allahut të jetë më e larta, ai është në shërbim të çështjes së Allahut. Ndërsa Umer ibn Katabi thoshte vazhdimisht: o Allah, bëje çdo punë time të pastër dhe të mirë, të denjë vetëm për madhështinë tënde dhe askujt veç teje mos i bëj pjesë në të. E po kaq për pjekjet e njerëzve të mirë dhe të devotshëm në radhët e muslimanëve, për të mos u dukur me veprat e tyre, janë diçka që na e vërteton historia dhe librat mbi jetë shkrimet. Misticizmi materialist perëndimor dhe panteizmi ekonomik. Opinioni dhe ideologjia materialiste në Europë kanë arritur deri në shkallën e zhytjes tërësisht pas materjes, arrimit pas saj si dhe largimi pas së çdo vlere tjetër përveç asaj materiale. Le të sjellim për këtë një shembull nga Karl Marx, themelues i filozofisë komuniste. Ai mendon se sistemi ekonomik është shpirti i shoqërisë, dhe se feja, qytetërimi, filozofia jetës, artet e bukura, të gjitha këto mbështeten mbi këtë sistem ekonomik. Ai thot: në çdo kohë dhe në çdo rend historik, ekziston një rrugë veçantë e prodhimit industrial dhe në varësi të kësaj përcaktohen edhe marrëdhëniet shoqërore. Mirë po, më pas këto marrëdhënie shoqërore nuk mbeten më të përshtatshme me rrugët dhe mënyrat e prodhimit, kështu që një pjesë e njerëzve do të duhet të ndërojnë një formë dhe pamje të re të këtyre marrëdhënieve, dhe është pikërisht kjo gjë që në historinë e njerëzimit njihet si përmbysje apo revolucion shoqëror. Historiani nuk e merr parasysh apo ndoshta nuk e vlerëson përmbajtjen dhe formën e këtyre revolucioneve. Por sidoqoftë, kjo nuk ka pse të na habis, pasi ata e marrin pjesë në to, ndoshta se vetë nuk e kuptojnë qëllimin për të cilin luftojnë. Por është krejt e mundur që ne t'ja gjejmë zgjidhjen kësaj të panjohure, si dhe të mësojmë nga ngritjet politike dhe reformat shoqërore në sistemet e ndryshme politike, si dhe gjithçka që përfshin ato, sikundër janë ndryshimet dhe evoluimet që në fakt nuk janë gjë tjetër, por vetëm një formë e re këtyre marrëdhënieve shoqërore, të cilat shfaqen në këtë formë vetëm për t'i bërë ato të përshtatshme me rrugët dhe mënyrat e reja të prodhimit. Por marrëdhëniet shoqërore, të cilat ngrihen mbi to, janë vazhdimisht në evolim dhe në këtë mënyrë është e nevojshme që edhe përpjekjet në shërbim të kësaj të mos rreshtin kurrë, dhe kur mos përputhjet dhe pajtueshmëri të shfaqen dukshëm, atëherë kjo do të shfaqet në formën e revolucioneve. Nuk në takon që nëse papajtueshmëritë nuk janë aq të qarta, ti mohojmë ato dhe ti hedhim poshtë, ndërkohë që mos përputhjet mes mënyrave të prodhimit industrial, si dhe marrëdhënieve shoqërore, shfaqen në luftën e klasave, pasi të gjitha klasat dhe shtresat e shoqërisë janë produkt dhe pjesë e sistemit ekonomik. Nga kjo, Karl Marx arrin në përfundim se historia e njerëzimit, me përjashtim të epokës në të cilën jeta njerëzore ishte në fillimet e saj, nuk është asgjë tjetër vetëse histori lufte mes klasave të ndryshme të rendeve shoqërore. Në këtë mënyrë, ky njeri e hedh poshtë të gjitha aspektet e jetës njerëzore, përveç ati ekonomik, duke mos shfaqur kur fare interesi për aspektet e tjera, veç këti duke e shpërfillur tërësisht të vlerën e fesë, moralit,
të shpirtit dhe të logjikës në këtë plan, si dhe duke mos pranuar që ndonjëri nga këta faktor të ketë pasur ndonjëherë ndikim në histori. Dhe se sipas tij të gjitha përmbytjet, revolucionet dhe luftrat në shoqëri kanë ndodhur si hakmarrje një shtrese ndaj një shtrese tjetër, si dhe kanë qenë thjesht një betejë për hir të një sistemi të ri ekonomik dhe mënyrave të reja të prodhimit. Dhe sipas mendimit të tij, ky mentalitet duhet të përfshijë edhe betejat e Bedrit, të Uhudit, Ahzabëve, si dhe mjaft të tjera të cilat i ka ruajtur historia. Dhe ja pra, siç e sheh, ky është misticizmi materialist perëndimor, si dhe filozofia e panteizmit, ekonomik. Dhe, duke qenë se te lindorët mbizotron të shpirtroria dhe idealia, më të dhënët pas kësa idealeje dhe kësa shpirtroreje, muan gjithë shka tjetër në eksistencë përveç Allahut duke u shprehur. Asgjë nuk ekziston përveç Zotit, dërsa duke qenë se ideologët perëndimori kishin mundur mentaliteti material, mohuan ekzistencën e gjithçka tjetër përveç aspektit ekonomik, duke shpallur asgjë veç barkut dhe stomakut nuk ekziston në botë. Mistikët e lindjes e shihnin njeriun si hije hyjnore, ndërsa materialistët në perëndim e shihnin njeriun thjesht si qenie shtazarake e materiale. Teoria e Darwinit dhe ndikimi i saj në ideologji dhe qytetërim. Në ndërtimin e teorisë së tyre mbi të gjitha aspektet e jetës së njerëzit, ata ndihmoi teoria që lindi në shekullin e 19 dhe që propagandon zhvillimin evolutiv të njerëzit, duke cilësuar atë një kafshë në shkallë zhvillimi më të lartë se kafshët e tjera dhe që vazhdimisht është në proces evoluimi. Dhe një etapë në tjetrën, për mijëra vjet me radhë në histori, që nga qenjet një qelizore, te majmunët, e në fund, te njeriu. Themeluesi dhe propaganduesi i kësaj teorie është Darwini, i cili publikoi librin e tij, Origjina e Llojeve, në vitin 1859, libër që u bë biseda e ditës në klube, shkolla, mjedise të tjera publike, si dhe preokupimi për ditëshëm i njerëzve. Kjo teori ishte një kahje e re e pashembullt në çështjet e njerëzimit dhe çdo gjë që lidhej me të, që e kthente në drejtim krejt tjetër rrymën e mendimit dhe nxirrte mendësinë njerëzore nga kërkimi i diturisë dhe udhëzimit në çështjet që kishin të bënin me të, në një tjetër aspekt, duke bërë atë të besojë që kjo gjithsesi ecën dhe zhvillohet pa praninë e një fuqie diktuese, pra pa ekzistencën e Zotit, dhe se nuk ka faktor ndikues në natyrë përveç ligjeve të kësaj natyre, dhe se qenit në këtë botë evoluojnë nga gjallësat më të ulta tek ato më të larta, nëpërmjet një procesi gradual të zhveshur të rësish nga diktimi logjik dhe urtësia, se njeriu dhe të gjitha llojet e kafshëve nuk janë produkti një krijimi të hollë dhe të urtë, por i faktorëve natyror të cilët çuan në luftën për ekzistencë, ndërkohë që faktori më i denjë për ekzistencën është përzjedhja natyrore, që është diktuese mbi gjithësi, deri edhe te njeriu që flet dhe ka ndjenja. Mohimi dhe lufta që i shpall kjo teori fes dhe logjikës në parimet, synimet dhe rezultatet ideologjike dhe morale, si dhe ato shkencore, janë kretësisht të qarta dhe të dallueshme. Madje mund të themi që kjo teori është një fe e re, e cila është shumë fe e hershme që nga themelet dhe ngrihet pastaj në vend të saj. Kështu që s'ka përse të habitemi nëse njerëzit e fesë përplasen me të, duke ju friksuar së ardhmes së fesë në Europë. Profesori Jod në librin e tij thotë: "Sot e kemi të vështirë të kuptojmë habin dhe surprizën që shkaktoi te gjyshërit tan dalje në skenë e librit të Darwinit, Origjina e Llojeve, dhe kur u dukën rezultatet, se Darwini vetëm se vërtetoi apo më sakt u duk sikur vërtetoi që evolucioni në këtë botë, në këtë tokë, vazhdon pa ndërprerje që nga klasa e një qelizorëve të peshit në format e tyre fillestare deri tek ato më të lartat dhe përfundimtaret që në fakt janë edhe të fundit në etapat e jetës. Dhe kështu pra evolucioni vazhdon pa ndërprerje që nga nivelet më të thjeshta të jetës. Përkundër saj, ata që jetuan epokën e sundimit të mbretëreshës Victoria,
ishin mësuar që njeriu është krijesë më vete, dhe se në të, vërtet, ai është një pjesë shumë e dobët e mbretërimit absolut. Ndërsa po të ishte teoria e Darwinit, do të kishte diçka të vërtet brenda saj, atëre do të duhej që njeriu të konsiderohej si majmun tepër i zhvilluar. Mirë po njerëzit e kohës së Viktorias e patën të pamundur ta pranonin qenin e njeriu si majmun shumë të zhvilluar, në vend të bindjes së tyre, se ai është një pjesë e dobët e mbetërimit absolut. Dhe kështu kjo teoria tyre nuk i duk as pak e këndshme. Ndaj, dhe u përpoqën ta çliron njeriu nga kjo paturpsi, e cila e goditja të në bindjet e tij, duke ofruar për këtë të tjera propozime.